Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Hani një pjatë me fasule në javë dhe efekti do ju lërë pa fjalë. Fasulet kanë përfitimet të shumëta shëndetsore. Ato janë të mbushura me fibra, proteina dhe lëndushqyës e thelbësore, si acidi folikë, kaliumi, zinku dhe magnesi. Ushqimi i shëndetshëm sigurisht që nuk duhet të jetë i shtrejnë. Fasulet mund të kontribojnë në një vakt plot me lëndu shqyese për një qmim të mirë dhe të përbalueshëm për familjet. Fasulet mund të ndikojnë që të jetoni më gjatë. Gjithashtu ka edhe shumë përfitimet të tjera shëndetsore që vinë për tyre. Grënja e një djetët të mbushur me fibra si në rastin e fasuleve, është treguar se ullë rezikun e së mundjeve të zemrës, diabetit dhe madje edhe problemeve në tru, pra shqetësime që mund të shkurtojnë jetë gjatsin tonë. Fasule në dimojnë edhe në rënjë në peshë, janë një ushqim shumë ingopshëm, falë sasi së lartë të fibrave dhe proteinave. Kështu që mund të nëndaloj të arrim për ushqime të ëmbla, të mbushëra me kalori më vonë gjatë ditës. Gjithashtu është ushqim i mbushë me proteina. Një të me fasule përmban mban 8-10 gram proteina. Ndryshe një nga mineralet të shumta që gjendet në fasule është edhe zinku i cili është një mikronutrient kyç që i nevojitet trupit ton për njësër rolesh, duke njësër që nga mbështetja rritjes dhe zhvillimit deri të këndima e funksioneve neurologike. Fasulja është një ndërushimet më të dobishme, është burimi proteinave si dhe ushqim që i takon kuzhinës tradicionale është burimi rëndësishëm i materjeve ushqyese, biologike, madje me satarisht 100 gram fasule, përmbajnë në rreth 52 gram karbohidrate dhe 26 gram proteina, 2 gram indyr, 4 gram fibra dhe aminoacide, esenciale, fosfor, kalcium, magnez dhe hekur. Fasulja përmban më shumë proteina se sa të gjitha bimet e tjera. Vetëm një filgjan fasule ofron një të katërtën e proteinave për të cilat kemi nevoj qdo dit. Fasulja përmban edhe vitamina të shëndechme për zemrën dhe antistres si që janë vitamina B, hekuri dhe kalciumi. Po ashtu, konsiderohet edhe si pastrues natural, sepse kalon në përzor dhe ka aftësi të eliminoj kolesterolin. Fasulja ndimon në menagjimin e diabetit. Fasulja mund të përshkruet si një ushimi preferuar i diabetikëve, përshka këtë kombinimit të tyre unik dhe proteinave dhe karbohidrateve komplekse, Fasulja liron glukozën më nga dalë duke e bërë më letë për trupin e një diabetiku për të regulluar këtë fluks. Për këtë arsye, një diet e lartë me fasule, ndihmon një diabetik si dëmost kur krasohet me nzitimin e papritur të sheqerit që është përjetuar pasit të hajt një vakt me karbohidrate të thjeshta. Fasullë janë në ullin e kolesterolit, përveç kësaj për të qënë një burimi madh i proteinave. Fasulet janë të njohura mirë për përmbajtjen e lartë në një tjetër veti që është vendimtare për shëndet të mirë. Fibrave, shumica e njërzve, nuk marin fjetë të mjaftueshme në dietat e tyre për të stiguruar një shëndet të mirë të zorëve. Një djetë e lartë me fasule e për të korigjuar atë. Përveç kësaj, fasullja është vendimtar në kontrolin e nivelit të kolesterolit. Hulum tuesit kanë zbuluar që një e dyta e piesës e fasulles ofronë 10 gram fibra. Kjo është e njëjta shumë që ka treguar për të ullur nivelet e kolesterolit të keqë me rreth 10% përveç kësaj fasolet janë të larta në fitosterole dhe saponine, të cilat janë të njohura për ulljen e kolesterolit. Fasulja ndihmon humbjen e peshës. Vetëm një shërbes e fasuleve kryen një pun të madhe sa o përket fibrave. Fibra është një element shumë i rëndësishëm në humbjen e peshës që zgjatë procesin e tretjes. Kjo ndihmon për të bërë personin të ndihet më i plot për një periudhë më të gjatë kohore. Fibra e fasules shkakton që sheqeri në gjak të rritet më nga ngadalë duke ndihmuar që të largohet bretja nga uria për një periudhë më të gjatë kohore, ndërsa edhe sigurimin e energjisë. Këto janë vetit shëruese dhe rreziqet befasuese të fasules. Fasulet parandalojnë së mundjet e zemrës. Studimet kanë të rguar se njërësit të cilët konsumojnë fasule dhe bishtaja në përgjisti janë më pak të rezikuar nga së mundjet e zemrës. Fasulet luftojnë kancerin. Fasulet përmbajnë sasi të më dha të cilat janë të pasura me kimikate bimore që luftojnë kancerin. Fasulet ulin kolesterolin. Fasulet i sigurojnë trupit fibrat të treqme, që luajnë një rol të shëndechëm në kontrolimin e niveleve të kolesterolit. Studimet të se rreth 10 gram fibra të treqme reduktojnë kolesterolin për 10%. Fasulet ndimojnë të unbisni në peshë. Një shujt me fasule ju ngopë më shpejt, pas t'i përmbajtja me fibra të treqme, ngopë stomakun të dhe shkakton, ngritje më të nga dalshme të sheqerit në gjak. Vetit shëruese Fasulet ndimojnë në kontrolin e diabetit. Fasulet janë në i dur për diabetikët, e ekulibri karbohidrateve komplekse dhe proteinave, Ofron nga dalsim dhe burime të glukozës, që kur konsumoni diçka tjetër, rritet, si për shëmbull, karbohidratet e thjeshta. Rezik për shëndetin, fasulet mund të shkaktojnë migren, disa bishtaja nëzitin migrenën apo një reakcion allergik të këtë disa njërës, nëse kjo ndodh bisedoni me mjekun dhe eliminoni nga ushqimi rezik për shëndetin. Fasulet shkaktoj në rritje në shtypje së gjakut. Nëse përdorni monoamin oksidas, i që trajton depresionin, presionin, shmak fasulet pas të kundërve projnë me i dhe rritje në shtypje në gjakut. Fasulet mund të interferojnë me absorbimin e vitaminave. Disa fasulet si fasulet e sojës përmbajnë substanca që interferojnë me absorbimin e beta-karotinës dhe vitaminave B12 dhe D. Nëzëhtësia gjatë të zjerjes që aktivizon shumicën e këtyre substancave duke bërë absorbimin e lejtë të vitaminave. Fasulet mund të shkaktojnë gazra përderi sa teknikisht nuk shihet si rezik për shëndetin, fasulet mund të shkaktojnë një problem po Këtu bët fjal për gazdrat, duke shtuar disa bimë si majdanos, apo duke kombinuar me një ushqi acide, mund t'i parandalon një fryrje dhe gazdrat. Gjithashtu nëse vuan nga cerma, bisedoni me mjekun tuaj rrëth konsumimit të fasuleve. Nëse do një të dëgjon një video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra ato. Falemin derit që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.